ndroj jetë një njëri, e po më thoshte, djali vet, elhamdulillah musliman, tha, ashtu si që kemi përmend para dy javësh, qasit e fundit filloj duke pa majtas, djatas, janë ato engjit që vinë, dhe pas ta i hapi shikimin shumë, është qasit kur vjen engjili që e merë shpirtin. Me thonë drejtën herë pas herë, ndoshta jo shpesh, po duhet herë pas herë, pra ti që ka zemër, u futa pastaj dhe e kam larë vetë. Po ju them, vllazërisht, nuk ka ilaç më të madh, nuk ka të vërtetë absolute më të madhe, dhe nuk ka realitet më të madh se sa ti kur ballafaqohesh me një njerëz që ka ndryshuar jetë, dhe aty ti e ke gjithë Kur'anin brenda përpara teje dhe e ke gjithë realitetin e jetës përballë teje. Kush nuk ka zemër, në fakt nuk ja sugjeroj, se don pak. Prandaj profeti alayhis salam ka thonë, kush lan një që ka ndryshuar jetë, i falen 40 gjunave të mëdha. Kush e vesh me qefin, do ta veshë Zoti me rroba prej xheneti. Po si ide, ajo të ballafaqohesh ti me një realitet pasha Zotin dhe ato që zbesojnë Zot. Qofse do ta kishim pa dhe për jetu minimumi që do kishim përfituar, zbesoj, s'ka po tjetër aty mbaron. Nuk do ishin kaq këqisa janë. Nuk do ishin kaq këqisa janë. Se çfarë të çfarë fitove që ja more bukën fëmis tjetërit dhe ja dhe vetëm fëmis tatë? Çfarë fitove? Zbeson bot tjetër, në regull, do të gjesh që është, po ti nuk e beson. Çfarë të vletja ajo që bore, mashtrimet që bore, lakmia pa fund me që kishë është? Dhe më thonë dhe një që nuk beson, aty piqet. Imagino për një që është besimtar. Kur shikon dhe duhet mendoj vetën e vetë, që i ditës do ketë mundësi të hapi më sytë. Edhe trupi i ti ka marë fund, s'vlet dotë. Dhe aq i pa fuqishëm jesë, ati nuk lanë do të vetën të ndëma. Kjo është i realitet që e më fa, kur e shikon me sy, ti bindësh më shumë. Dhe qartësohesh më shumë, la dhe motër të begatofti madhi, Zotë, pa a di për shfarë ndaj këtë detaj me ju? Sepse e di që ju se keni përjetu, që nuk e keni përjetu, jeni si unë për para se tisha në të qaste, dhe e di që dynjaja të gjithve në përthith. Dhe shejtani mallkum bashkë me materializmin e bën njeriu që të hutohet, të mashtrohet me gjithë se e din që i din do t'ik. Dhe në mënyrë graduale harrojmë realitetin e Kur'anit famlart, dhe besimin e thellë dhe dashurinë e madhe për fuqiplotin, harrojmë busullën e madhe hyjnore, veprat e mira që i kërkon i madhi Zot, dhe hutohemi. Ato cilët nuk besojnë kur vinë që vizitojnë atë që ka vdekur në vareza, sa dalin nga varezat harrojnë, po për ke varezat i shikon njerëz të pjekur dhe të menduar. Neve nuk na takon kjo vlla dhe motër të begatoft i madhi Zot, se kur ta shikosh që nuk flet, nuk dëgjon më trupi, shpirti ka ikë i madhi Zot. Shpirtin e morën ato engjëjt që folëm ne po flasim për trupin. Ça vlerë pati? Çdo pasuri që e patë ti e le. Edhe fëmijët që i kishe ti i le. Dhe çdo njerëz që i kishte afër ti i le. Dhe çdo gjë e kësaj dynjaje mbeti. Ti shkove ke i madhi Zot me besimin që i ke pasur dhe me veprat që i ke bërë. Prandaj çdo njeri prej nesh me lejen e të madhit Zot nuk duhet ta lejosh shejtanin në mallkum dhe jetën e kësaj bote të na mashtroj. Prandaj falja namazit dhe respektimi maksimal i prindërve janë dy gjëra që njeriu merr shpërblime të jashtëzakonshme ke i madhi Zot dhe beqatohet në këtë botë dhe në botën tjetër. Me një rast, profeti a.s. ka qenë duke kaluar në dy vareza, në vareza në disa vare, dhe kafsha e tij u tremb, dhe ndaluan dhe shokët, tha, të kujtë janë këto vare, i than të disa njerëzve që kanë adhuru Zot tjetër me të madhin Zot, dhe ishin në disa vare tjera, tha, po i shikoj, në qofse duk nuk i thot shokëve, në qofse nuk do të ishit njerëz që edhe ju do vdisit, do t'ju mundsoja ta shikonit. Por është e frikshme për atë që do vdesi vet. Përballohet kur kalon anej, nuk përballohet me parametrat që ka njeriu në këtë botë. Prandaj nuk ja tregoj. Ma zagal basaru wa ma taga. Profeti alayhis salam e përballon se përballoi miraxhin, tha kur e bëri miraxhin, nuk u shkëput zemra e tij dhe shikimi i tij. Don zemër të madhe shumë. Por tha po i shikoj që po dënohen për dy gjëra që ke ju i keni nënvlecu, ke i madhi Zot kanë pesh. I tha na i thuj i dërgumi Zotit. Tha e para e kanë lënë veten të papastër.
të hurur shatrën i iman. Pastërtia, ka thënë, është gjysmë e fesë. Kanë lënë trupin e tyre të papastër, kanë lënë rrobën e tyre të papastër dhe kanë qenë jetën e tyre të papastër. Po dënohen, thanë, jetën e varrit. Dhe e dyta tha, kanë qenë njerëz janë marrë me thashë them. Tha filani kështu, ja tha filanit kështu, filani për ty të ka shajt kështu, edhe duke fut thashë them në të gjitha aspektet dhe duke përshaj njerëzit. Tha po dënohet, ke ju është bërë normale, pra ke njerëzit tha provinti është bërë normale. Ke i madhi sot kjo është e rëndë. Pra ndaj vladhë dhe mbotër, të begatoft i madhi zot largoju thashë themit. Largoju përgojimit. Largoju shpifjeve, largoju lafeve dhe fjalëve të kota se janë të padobishme dhe do t'i kesh kusur atje ku do shkosh ke i madhi Zot. Prandaj, në përgjithësi, kur t'ikim ke Zoti i gjithësisë, veprat e mira do na bashkohen gjitha dhe veprat e këqija inshallah Zoti i madh na i fal gjitha çfarë kemi bërë.